Maria Gisbe, gjerimi këtu si përmarës, po edhe si qytetar thjesht, edhe si aktivist social dhe politik. Unë jam Edmond Blashaj, edhe jam këtu për të denoncu dhunën shtazarake që shefi komisariatit nr. 6 ushtron mbi si përmarësit edhe mbi qytetarët e thjesht, edhe metodat e veta shantazhuese, edhe shumë profile, të hapura fare, të cilat nuk ka nevojë shumë për hetime, ka nevojë vetëm thjesht mbledhje sipakte. Ne tani po angazhohemi në zonën e kombinatit edhe në zonën e fshatëve të rreth, por të bashkëpunu me gjithë qytetarët e thjeshtë dhe me gjithë supermarketit për të marrë deklarimet e tyre denoncuese, të cilat nuk përmbajnë vetëm deklarimet denoncuese, por përmbajnë edhe zemrin vete, edhe ku deklarohen se janë cënu lirit dhe drejtet e tyre personave dhe të tyre supermarketit. Unë kam një histori të tillë me shefin e komisariatit nr. 6, Drejtan Lamaj, i cili ka disa kohë, disa vite që ushtron shantazh, ushtron presion, ushtron edhe metoda arkaike dhunuese me institucionin tim, në mënyrë vetëm për të na marrë gjoba në poezë, sepse edhe nuk janë gjoba, ato janë metoda shumë shfrytëzuese. Në datën 17 janar kanë kulmu këto lloj ndërhyrje, ku është kutë dhe është dhunu qitë institucionin, edhe unë bashkë me nën punojnës tjerë të universitetit, jemi shëshru. Jemi shëshru më të vërësa nën punojnës, por ne jemi burgos për 3 ditë prej shërit komisariatit. Ku dhe jemi akuzu se ne kemi dhunu policë të komisariatit. Në fakt, është krejt e nërëshme, është krejt diska tjetër. Komisariatit, policë të komisariatit, pashtë në shërit komisariatit në kryrë, ka hyrë dhe ka dhunu qitë institucionin, ka dhunu edhe studentet edhe pedagog të atje, nga ka dhunu edhe neve, nga ka shëshru me dhunë në komisariat, ku jemi dhunu edhe të zyra e shërit komisariatit, vetë shërit komisariatit, edhe për shefi primit dhe bashkë me gjithë tjerë dhe persona tjerë. Tani gjithemi në një gjyqë të akuzuar për shefi komisariatit si ne dhunus të komisariatit. Këto dhe skenesh dhe skenarësh vazhdojnë të nejë përsëris për 17 janarit dhe tani, edhe para një javet nga ka organizu një skenar tjetër, ku nga nëzit njërës të zbatojnë lojdoj skenarësh për cilat ne pasaj akuzojme për dhunë, edhe nërkohë nga bashkëpunojnë me disa media cilët edhe bashkëpunojnë me të dhe janë bashkëpunëtorë me të, edhe nga delë si shefi i komisariatit, për shefi mediatika, për shefi i cili ka nevoj edhe për lajme në media. Ne jemi këtu për deklaru denoncimin tonë publik, po edhe jo vetëm denoncimin media, po edhe denoncimin ligjorë, dhe të bëjmë një denoncim në prokurori si një person, si një zyrtar që ka shpërdoru detyrën, po ashtu të bëjmë një denoncim në gjykatë për gjithë dëmin dhe cënimin e imazhit që në ka shkaktu neve, edhe kërkojmë minimalisht një shumë prej 10 milion eurosh si cënim të imazhit dhe cënim të pronës dhe cënim të marrës apo të brendit vitrina. Kemi këtu prezent edhe si për marrës edhe familjarë tjertë të cilët janë dhunu edhe janë cënu prej shefit komisariat Drejtan Lamaj, po do kemi ditë për ditë edhe raset tjera. Jem president i Gjej Lodosh, jam i Lesë edhe i Inka Skathes. Zotnej, jo ma pak po 600 punëtorë në shkallë venë në punë. Baza kërësore e mi është në komisariatin nëmër 6, ku kam pothuj se gjitha pronët, së kushtojnë rrëth 50 milion euro për në dhimia, toka, objekte, tjera. E një kose, ky, se foli kolegu ma parë, ky shef komisariatit, vazhdojnë ku ka biznese, ku ka burime, leksh, por me format e veda, që kjo do tjetë arsye, s'ka arsye tjetër, me nëjën. Vazhdojnë nga banë presion me format e veda. Normalisht se ka bojnë klemt vetin nga policia, ku dihun ato ushtarët e vetë si ka. Ato i din ma mirë, i din... Mun ka ndodhë ditën e verës aksidenti me dhe, që i bjen me 14.3. të këti viti, kur shefi i komisariatit kështë dhanë urdhen për kontrol makinës edhe mua. Edhe me këtë si shkove në komisariat, si isha kreti pasër, se unë du lizë, dhe sa drejtoj bizneset, tjera, unë du lizë. Du lizë vendësit edhe lizë zbatusit. Ishtë dhe ta i vazhdej, bani dhe kalzim për gëri, që në dzorit edhe të pandeur, në punën time, gjithmonë. Mas kësa i shëqërej gjithë
një pa kushëri dëshamirë të mi në biznes dhe me pun, ishë që e më edhi ka 10 orë në komisariat, në vazhdimësi. Edhe vazhdojnë po, të njëtat miludi, vazhdimisht vazhdojnë punën e ti si privat, që kur është aji e ka pronë vetën, jo pronë, jo zbatim lizi ose mbrojtje të biznesit o qytetarëve të komisariatit nr. 6. Mi se thata ma mirë, unë e kam shu dokumentacionet e mi e kam shu ne, Ministrin e Renit, Ministrin e Drejtësis, e Drejtëria Përgjithshme, e SHKB-ja, edhe asë i përgjithje. Ka që kisha, ku shkoha në gjanë tjetër? Sa për informacion, po organizon një, në shkrimi një akt padije komunitare, jo vetëm padije, ku se cili do padije, po një padije komunitare. Ato do padije në dikasteret tjera, se të quatë përkurë një gjokatë tjera, tjera, po në po athojnë mediatike, sot. Keni disa rase dhune, dhune shtazërake, në i njërës dhe tjerë tjeshtë. Tu është rasi e Evelina Shabani, që duhet ishte këtu, mund vi një rrë tjetë për degaru. Në momentin si Ben Frogu dhe Rencen të lamen në SHKB, vjen e vend për të blok, kështë përmerë edhe hotelin e vlajt atë në Nastre. Në momentin si dhe Rencen Ben Frogu, vjen e vend për të blok, njëmet hotelit. E shkënduar një vëllet, është të po ndeshin, vene në arësën gjithët. Unë bëjë në shpi. Unë njëse më ikë për në shpi, pas të blogu dhe jekë para hotelit, më shëqërën në komisarët. Vene vëllet atë, edhe vëllet në vinë, në ipat, gjithë. Sa më në inversë se është, jenë në ipat e mi, në komisarët. Kishë edhe tjërë shëqërëm aty, gjithë i lëshej, vetëm dhe në mbajtë aty në komisarët. Du më të orë këtë fare. Jam një banone, kam 4 vjetë që kam vendërtesë për shpi. Sot kam 4 vjetë që rrinë në rrugë madhe. Fëmijët e mi rrinë në komisariat i policisë. Nuk e di pse. Unë duhet gjej vetëm se në avokati. Atë mund të jetë një avokati fort për mua dha. Dua një drejtësi. Po që për mua letë më marri në burgë. Letë më marri një fëmijë dhe të më trajtojnë në mes të rrugës dhe të më heqin zvarë. Të trajtojnë një nenë, hequr zvarë. Në 17 familje që isha, unë jam dënuar më shumë, pse? Në 17 familje, Kanada ta janë 100 familje, 100 njerë si bje, paka shumë. Pse djalim vej në burg edhe unë të dënojmë? Pse bere një muaj burg? Me një fëmi shtri në shpi, va them copë, kujti, shala na njerë më siren, po një fosh, një vogër dy vjeqë, nuk kanë di mas me njerë, zemraj me qanë edhe nuk pushon gjithmonë le në bjën lotë, në fatë kejësit. Po pse e bëjnë këte, pse s'kemi në imbrojtje nga policia, kush është o policia që në mbrojnë mua fëmit, ka duan. Nuk e di kush e bëjnë, arë ta në lamja, a policia këteja për qëse, ata janë 100 policë, mërën me një grua. Mua më morën zëvarën në për rrugë, morën burin dhe një 7 ditë në shtëpi, djali vajti në burë, djalin tjetër vite në kafe, a i doli për pare e mori futin në policin në rajon, ati e mbajti 24 orë, qa beje i fëmi në kafe, dilin banor të unazës re, të mbronin i mirë të zvarë, i të rrite, dilin ju mos dilin me përkaj ata, kur unë kërkoj një drejtim, zotëri unë kam dhe në shpin atje, edhe dua shpin, a i që e prish i futi fa dromën, a i ta jepin për sëri, atë kërkes që ka berë, diri sa kjo është në zirë, e bardha mi dze, që t'jepe. Unë nuk kërkoj janë ngojnë gjë. Në qëtë se mua nuk më takon, letë mësë më takoj. Pa i zotëria mësë dhe dalim bada. Dhe kur erdi atje, sa zonjë, sa zbrit poshta. Dhe unë i pa i palafe. Do i dhësha në palafi, se një fatë kësi s'ka ku dhe ime, këtë i vesh kisha tre dyqane dhe shpinë. Shteti le mos ta mirëte, unë ja linja. Edhe zbukurim unë azës e të bëjsh, se të ter jemi qytetarë do jetoj. Por ama ta marë një orantë për biznes. E të dalin nga ta lamja ta përdorin, ta mbroj, nuk e shetë drejtë. Ta një nëve ka dalë lekë me të dhëtë? Nuk e di se që ka berë, nuk e di, nuk e ndërroj. Po, dheri sa më mori mua në burg... Në qikretarin e komunës ka sharë, me pesin këpësirë. Nuk e di. A më në nërë gjithë. Nuk e di se që ka berë. E gjithë shqiptarë. Po, edhe unë këshu them, se ka gjithë një njeri tu, se ne nuk duatë nga të rojmë me njeri. Edhe mu këti burit në gjemon lekë, dhe që kërë kënë burat fort. Maksimumi ka shfrizu dy raste, nga ka shëqyru në komisariat, ka bëjë dhënim biznesi, ka që ka pasë ndorë, se për shpirët, edhe njëre kështë morë lekë dhe shpirë, që përta ka morë dy? Me drejtan lamen jam njoftu në fushatën, kur ishte fushatën për kryetarë komune, që e kandidojt e Gjajajin, dhe drejtan lamen nuk lejte
po të shifën me mbi emër Sulaj, i fuste të gjithë në rajon. Gjithashtu ka morë edhe minoren. Dhe mu nodhi e rast, patëm një konflikt me Fisin Gamberi, edhe u zume ato, ato në nëzorën armë, ja morëm armën, ja qumë polici, edhe në, unë shkohë me bo denancim, a i denancimin ma kishe bo mu Dritan Lamja, mi kishe bo letrat, dhe në thojt e firmose. Sigur unë kisha majt arbajtje pa leje, flagosim e dashje, kapjem flagrans, edhe në thojt e firmose, unë nuk e firmosa, edhe mi bo në letrat. Edhe i rast tjetër prap, një konflikt. Me morim, me futin rajon, a i e tërhoqit denancimin, e tërhoqit denancimin, ishte aty me mund, nuk kam as i gjo, a i thojt e do të rrit 10 orën në Birut dhe në goditi me shpulla, Dritan Lamja vetë, dhe më thëmë së shofë moqë në del parasysh. Tu pra ju shkini një shkres që vjen për avokatit Pollit, për i zyrës avokatit Pollit, e cila e helpë por gjithë rrëjën e policisë, e shefi komisariatit numër 6, te kampusi universitar Vitrina në datën 17 janar, si totalisht palishme. Edhe ne do fillojmë, edhe mbi bazën e këtij dokumenti shoqërues, do fillojmë me fatin denoncimin që sot për shpërdorim të detyrës. Plus pastaj edhe cënimin e imazhit edhe cënimin e pasurisë. Ne sot kemi edhe një protestë, e cila është mbështetje të korrupsionit në drejtësi. Organizohet te sheshi nën Tereza në orën 6, në orën 18. Për korupcionin drejtësi, po drejtësia është një proces, edhe ne besojmë si një proces, jo si një produkt përfundimtar në gjykatë, po si një proces e cila vind prej te puna e komisionatet të policisë. Do kemi shumë shpet për t'ju komuniku juve një protest tjetër që do bëhet pas nesër, apo sa fat kundër dhunës edhe kundër korupcionin që ushtron shefi komisionatit numër 6 në Tiranë. Faleminderit për jush.